Publikohet fotoja e rrallë e vitit 1992. Ja si dukeshin Ilir Meta, Erion Brace dhe Ermelinda Meksi. Sot, Forumit i Rinis Eurosocialiste të Shqipëris, FRSH, feston 29 vjetorin. FRSH ja u krijua në 15 janar të vitit 1992, ku me nismën e disa vajzave dhe djemve student e gjimnazist të cilët në fillimet e pluralizmit politik në Shqipëri përqafuan në vlerat e socialdemokracisë europiane, kështu lindi dhe organizata. Në këtë foto, 29 vite më parë, është grupi i parë i FRSH-s. Në foto janë shumë figura të njohura politike të ditës së sotme si Ilir Meta, Erion Brace, Ermelinda Meksi, Ndre Legisi dhe Namik Dokle. Por ajo që vjet re është ndryshimi i madh i këtyre personaliteteve që madje bëhet edhe i vështirë identifikimi i tyre.